E di që Shqipëria tashmë është një vend i hapur dhe ne jemi një treg global. Ti edhe sikur unë e ti jemi kundra miqit brazilian, ne nuk e ndalojmë dot për arsye sepse më fal një minutë. Nuk kam hallë miqit, më fal. Për arsye sepse Shqipëria ka nënshkruar marrëveshjen e tregtisë lirë. Dhe ti në rast se nuk e provon që një produkt është i rrezikshëm, nuk mund ta pengosh. Absolutisht. Kam bërë unë provë si ministri i bujqësisë edhe për hir të mbrojtjes së interesave të prodhuesve të vendit për të ndaluar përkohësisht dhe na kanë telendisur me sanksione shumë të rënda. Atëherë kush është problemi? Ndërto pra laboratore, unë të po them. Je para më shumë, ndërto laboratore edhe në pranë doganave në mënyrë që të bëjnë analiza screening të paktën identifikuese të pranisë ose jo të ndosur. Në këtë mes pastaj këtë drejtë thua është vërtet vjen nga Brazili, po unë ta vërtetoj që ky mish brazilian nuk është ndotur, nuk ka as ngarkesë bakteriale, nuk ka as metale të rënda, as radioaktivitet, as insekticide, as nitrate, as nitrite, as gjyrus. Po këtë duhet ta thotë një laborator. Dhe për sa kohë nuk investohesh, nuk ke para, kuptohet. Ju a kishit kërkuar juve kryeministri? Po je për disa merr bujqësia shqiptare. Bujqësia shqiptare merr 3 euro për hektar, si po ta shprehim sipërfaqe. Bllokonit qeverin. Ja kam thënë disa herë. Bllokonit qeverin. Unë po bëj opozitar. Unë kam thënë kryeministit si antar i kabinetit. Bujqësia shqiptare është ekstremalisht e nënfinancuar. Dhe këtu përfshihet dhe ushqimi. Të ngrihesh në gjendësia dhe të bllokonte qeverin që ti rriteshin fondet nëse mendonit bujqësinë dhe ushqimin si gjë të rëndësishme, bllokoni qeverin.